Aktoria Egle Aceno është shpallur fituesja e sezonit të tretë të Big Brother VIP, duke rëmbyer çmimin e madh prej 100.000 euro. Së fundmi, ish-konkurrenti Arike Roxhi është shprehur se fituesi i reality show nuk duhet të ishte Egla, por një person real. Gjatë një interviste, Arike tha se çmimi i parë duhet ta fitonte ajo dhe jo aktoria. Unë mendoj që duhet të ishte një person real dhe jo një njerëz që bën teatr, domethënë unë, ka thënë ish-banorja. Arike gjithashtu ka folur edhe për ngacmimet që ka përjetuar nga disa djem në rrugë. Dal shumë pak herë me këmbë, dal gjithmonë me makinë, por më ka rastisur sa herë dal në këmbë, janë të uritur çunat, gjithmonë më thonë, të hëngësha këtë, të hëngësha atë. Nuk e di, nuk kanë bukë në shtëpi, është shprehur Arike me shaka, duke përshkruar përvojën e saj. Gjithashtu moderatorët e emisionit tentuan ta provokonin Ariken me tema të ndryshme, duke përfshirë edhe futbollin. Megjithatë ajo demonstronte një uri të mirë në lidhje me këtë sport dhe tregoi se kishte interesim për të. Ish-banorja e Big Brother VIP këto kohë është përfolur edhe për një krisje të miqësisë së saj me moderatorën e njohur Roza Lati. Teksa disa ditë më parë Roza festoi ditëlindjen, u vure nga ndjekësit mos prezenca e Arikes. Vajzat kishin një marrëdhënie shumë të mirë me njëra tjetrën në shtëpi, megjithatë nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur mes dyshes.